çift është. Wow! Dje s'ndodhi gjë. Po ti çfarë po kërkon? Jo, duke rregullu për miqtë e vjetër që u humbën me vite, ishim duke kërkuar pikërisht atë. Do të ishte si me të mbyt. Ahir. Mirë, ti je kthyer, apo diçka, mund të thuash se e njeh Zermatin më shumë se 2 sekonda lajme. Po? Pirland. Ah, prap ti po e shijon atë ndjenjë. Pastaj kur kthehesh prap, është sikur ndeshjet me kompaninë janë gati aty. Jemi të emocionuar. Më në fund, Katja ka pak kohë. Nuk është gjëja e madhe vetë Spielen hit, por mezi po pres t'i shoh live. Në resort, në një festë, disa nga të preferuarit e mi personal.